Yaşlı Brandia sonrası Judas ku gjat 5 ditëve të lojrave olimpike protagonistët do të jenë në këtë son edhe gjudistët tona dhe kjo është vendi i kamerave dhe transmituesve i rezervuar për komentatorët dhe gjitha mediat e akredituara për transmetimin e lojrave olimpike. Poshtë janë tatami 1 dhe tatami 2. Janë dy tatami ku zhvillohen garat e gjudos. Jam me presidentin e Federatës së Gjudos Agron Kukën me cilin do të flasim në ditën e dytë të galave në lojrat olimpike dhe me prezantimin tjetër që Gjudoja po vazhdon ta ketë, do ta ketë edhe në ditët në vazhdim të lojrave olimpike. Si pjesë shumë e rëndësishme e ekipit të Kosovës, gati gjysma e ekipit të Kosovës që ka fituar norma vim pikërisht nga Gjudoja.
urime Agron fillimisht për medaljen, suksesin e arzakonshëm, sepse edhe neve gazetarëve dje na humbën fjalët dhe gëzimi, ajo që ka arriti distria flet më shumë se sa çfarë do lloj i mënyrës së komentimit të atij suksesi. Po, faleminderit Spori për prezencën e juaj këtu me ekipin olimpik në lojrat olimpike këtu në Tokyo. Ajo që ka ndodhur dje për ne si komunitet i judos është në të vërtetë mrekulli, është mund të them lirisht mrekullia e shtor. Normal ne kemi menduar që distria është e përgatitur dhe e gatshme që të jetë në podium, por për medaljën e orë, duke ditur që kanë qenë edhe dy adute tjera, do të thotë Ukraina, Asia, Daria Bilodit dhe Japonezia, vështirë të fitohet medalja ort, por ndodhi ajo që ndodhi, më e mira për distrien dhe për ne. Mu këtu në vendin e lindjes së judos në Japoni, të mund një japoneze në finale më të vërtet është mrekulli, është kënaqësi e madhe për ne. Po, më gëzimin dhe e distrias dhe përqafimin që e pati të dritoni, kur e kaloj gjysmën finalen? Qysh atëherë e mori vesh që ishte siguruar një medalje dhe edhe ne të gjithë ishim edhe me targjendën shumë të kënaqur dhe thamë që do ta ketë shkëlqimin e tartës. Po, gjithmonë lufta gjysmë finale është lufta më kritike, se në qovë se fitohet atëherë e siguron medaljen, në qovë se e humbë atëherë duhesh të luftosh për vend të tretë, kështu që fitimi i gjysmë finale gjithmonë është gëzim i madh, duke e di që e siguron medaljen e argjend dhe synon të artën. Natyrisht që pas kësaj atëherë koncentrimi ka qenë në finale dhe puna është kryer ashtu si që duhet. Kulminacioni i gjithë kësaj ka ndodhë mu këtu në vendin e dur, do thot në olimpiad dhe duke e mundur mu vendasen japonezen Tonaki, se më ka dalë për mendve. Kështu që me të vërtet jemi të mrekulluar. Agron, të arrijet një medalje që e thatë ju në tempullin e judos, në një vend që e ka zbuluar këtë, e ka peshen akoma më të madhe. Unë e di që ka patur një ndresim edhe merët nga japonezët lidur me specifikat e judos kosovare, si ka arritur direktu. A do të shtohet kjo ndresim dhe apo i bën regullat me një stil unik të vetin tash të ndërtuar judoja kosovare, sepse nuk ka nën as nga judoja evropiane, stili francez apo tjerët, as nga i aziatik, po stili i Kosovës po tërheq vëmendjen në bërë botën. Po, natyrisht jo vetëm japonezët, po gjithë botën e intrigon, se qka po më shefet në bas gjithë këti rezultati e i judos kosovare, por unë mund të them me plot gojen që kemi një rini me të vërtet gjenetikisht shumë të shëndosh, pas kësoj, pas taj që ndronë puna, vetëmuhimi dhe sakrifica shumë vjeqare. Fatin e madhe kemi që kemi një kryemjeshtër si dritoni, që më të vërtet është i përkushtuar, është i vetëmi sen që e bënë në jetë, do të thotë meret me judo profesionalisht, e donë judon dhe arrinë që këta sportista tonë të skalit në mënyrën më të mirë dhe natyrisht që s'ka tjetër vetëm të pasojnë rezultatet si ky i fundit që e ka mrekulluar gjithë popullin shqiptar. Nuk e kisha harruar pjesën e tonit, po me që e fillove këtu. Në pjesën e komentimeve të gazetarëve, dje, gjatë ditës, sar ka dalë ekipi i Kosovës, është komentuar nga gazetarët, toni, ky është ai mjeshtri që po i bën, ky është superfuqia, papa sukseseve të Kosovës që ndron ky njeri. Emri i tonit ka arritur të qarkulloj kudo në botë, një mjeshtër i jashtëzakonshëm. Unë e di që e ke vështirë të flasësh për vllahun tënd, por fati jon, fati i komunitetit të judos që e kemi një driton, pas olimpiadës së tretë, a pritet që tonit si ndimesti bashkohet edhe Majlinda? Po, kjo është qëllimi ynë si federatë, do të thotë se ekipi i judos po rritet, do të thotë ekipi elitar po rritet, me punën e dritonit që është të e ba, natyresht tani me rritjen e ekipit ka nevoj për mbështetje, shpresoj edhe besoj që Majlinda do tjetë mbështetja më e fuqishme për dritonin, uroj që ajo të përkushtohet si që ka qenë si sportiste, po ashtu të përkushtohet edhe si trajnere, se kemi nevoj më të vërtet për mbështetje të dritonit për avancimin e sportistëve tjerë në sportin e judos. Agron,
medalja parë nuk arriti në Kosovë ta sjell Qendra Nacionale të Judos. Medalja dytë, pas medaljes së dytë, më duket që janë gjasat më të mëdha që ta kemi Qendra Nacionale të Judos. Një qendër po shohim e dedikuar ekskluzivisht për judo. Nuk është palestër basketbollit ose sporteve ekipore e konvertuar në palestër të judos, është ekskluzivisht. A do ta ketë Kosova një të tillë? Po unë besoj që në të ardhmen sigurisht duhet të investohet shumë më seriozisht. Duhet të dihet se cili sport duhet të ketë prioritet në shtetin e Kosovës. U ma mërmenja që më rezultate vetëm e kemi arrit këtë që judo të jetë sport prioritar dhe pse jo të jetë edhe sport nacional dhe të investohet seriozisht në të. Një të tillë unë nuk besoj që do ta kemi, por në përmasa më të vogla shpresoj. Kjo që ka filluar dhe tani është drejt përfundimit në PEJ, ajo shpresoj që do t'i plotësoj kushtet ato optimale për ekipën kosovare, por në të ardhmen shpresoj që spori të rritet masiviteti në sportin e judos edhe mbështetja financiare nga qeveria dhe institucionet kosovare. Agron, tash për fund, nesër do t'a kemi Akilin në orën, pastaj Lorianës do t'i takoj që ta mbyll pjesën e judos në lorat olimpike. Po, nesër garojnë Nora Gjakova dhe Akil Gjakova në kategori përkatëse. Me vetë faktin që gjithë këta garuës janë në 10 në parë në ranglistën botërorë dhe janë të gjithë me normë, e tregon faktin që këta garuës janë në vetë elitën botërorë të judos. Të gjitha përgatitjet janë bërë që piku i formës e tyre të jetë nuk këtu në olimpiadë. Është ajo komponente a fundit që nuk është me pak rëndësi, do të thotë që e luan rolin e vetë, do të thotë është fati sportiv. Unë shpresoj që të na prijë edhe fati, sikur me distrien, e të mos na ndodhë sikur sot që nuk majlinda spati fat, por me majlindën është edhe një situatë tjetër, e dim që ajo ka një lëndim që nga viti 2015, e ka shtyrë më të vërtet me mund dhe sakrifis të madhe, nuk ka garu që një vete gjysh, edhe kjo e ka pas efekti negativ, kështu që unë shpresoj që nesër të kemi fat sportiv, pasi që e dim që këto komponenta tjera janë të plëcura të gjitha. Agron, falenderit për gatishmërinë, do t'jemi edhe në intervista tjera, edhe në Kosovë, po edhe këtu gjatë qëndrimit në Tokio. Ja përcjell këtë ekipet urimet më të përzemërta në emër të programit të sportit, sepse keni bërë vërtet, keni lënë gjurmë që me fjalë është vështirë për të shpjeguar. Falenderit juve, e shpresoj edhe herën tjetër për medalje të flasim. Falenderit. Falenderit. Jemi me sekretarin e përgjithshëm të Komitetit Olimpik të Kosovës, zotin Shasiva Razhia, me cilin do të folim për një përmbledhje rezume të shkurtër të këtyre dy ditëve të para të garave të sportistëve tanë në lojrat olimpike Tokyo 2020 për triumfin e Distria Krasniqit dhe për eliminimin e hershëm të sotëm të Majlinda Kelmendit. Zoti Razhiaj, si e pa Komiteti Olimpik i Kosovës, duhet të jeni krenar, këtë s'kam dyshim. Por si ju shohin tash komitetet tjera olimpike, sepse jemi ndër komitetet e para olimpike të kësaj olimpiadet që kemi arritur medalje të ardhë? Fillimisht përshëndetje për juve dhe për gjithë teleshikuesit e Radio Televizionit Kosovës dhe po ashtu nga Tokyo përshëndetje për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Dita djeshme, pa dyshim që është një për ditëve matë lumëtura që ne si Komitet Olimpik, po besej si Kosovë, sepse jo vetëm ne kemi pas gëzim, e dim që gjithë Kosova ka pas gëzim dhe Distria Krasniqi nga ka bë krenare gjithë kombin. Pra jo vetëm Kosovën, po gjithë shqiptarët nga kam botës. Është një për ditëve matë mira, edhe pse një ditë zgjatur për neve, po një për ditëve matë mira, sepse Kosova mori pjesë për herë të dytë në lojrat olimpike dhe qysh ditën e parë, Kosova u stilis me medalje të ardhë. Pra Kosova derit më tani ka rritur 2 medalje të ardhë olimpike dhe kjo pa dyshim që Komitetin Olimpik të Kosovës e ka ngritë në një nivel të jashtëzakonshëm dhe reputacionin në arenën ndërkombëtare, pra në lëvizjen olimpike botërore i Komitetit Olimpik është ngritur jashtëzakonisht shumë. Me siguri keni pranuar edhe urime të shumta nga kolegut, nga homologët tuaj të komiteteve tjera olimpike këtu që janë të pranishëm në Tokyo dje. Definitivisht nga pothuajse secili komitet olimpik i secilit shtet të botës, sepse është një arritje e jashtëzakonshme. Ne e pamë edhe sot dita e dytë që
Majlinda garoi mirë, po nuk ishte në nivelet e saj, ashtu si që mi mësuar ta shohi Majlindën mirë, po kjo për neve nuk do të thotë asgjë, sepse Majlinda është Majlinda, është heroina jonë. Si... Mbetet pikë dobët me gjithatë e jona, për atë çfarë ka sjell. Majlinda është heroina jona dhe ne si e humbi një garë, si nuk e humbi një garë, Majlinda është heroina jonë. Kështu që unë e vetëm i uroj suksese Majlindës gjithherë, kudo që ajo është dhe çka do që ajo bën, dhe për neve e ka humbur një garë dhe asgjë më shumë. Për ndryshe, janë në sportistë të tjerë që sa do të vazhdojnë me gara, si Qici, po ashtu edhe Nuti, dhe ne do t'i përcjellim nga ofër edhe sportistët tonë tjerë dhe do të shohim performancën e tyre. Urojmë që të kemi rezultatet më të mira edhe nga ta, dhe pse jo të shpresojmë edhe ndonjë medalje tjetër. Është shumë herët të humbim shpresat për medalje, ne kemi potencial të mjaftueshëm që të paktën edhe ndonjëri prej gjudistëve ose edhe gjithë gjudistët e tjerë që kanë mbetur në garë, dhe pse jo edhe mundësi i cili është me normë olimpike. Mirë po, ajo çfarë ka ndodhur dje, mendoj që ish dosht ta tërheqë mendjen e institucioneve të Kosovës dhe ta shohin akoma më shumë rëndësinë e sportit, sepse nuk do të thëja që nuk e shohin rëndësinë e sportit, mirë po, sportistët tonë dhe sporti po e dhonë maksimumin e tyre që jo vetëm gjithë Kosovën ta bëjnë krenor, mirë po edhe imazhin e Kosovës ta ngritin në nivellet më të larta. Dhe kjo, mendoj që kërkon diçka tjetër. Është një domosdoshmëri, do të thëja, për institucionet të Kosovës që ta kthejnë vëmendjen akoma më shumë, sidomos ka pjesa infrastrukturore, sepse e shohim që shumica e sporteve në Kosovë kanë mungesë theksuar të infrastrukturës sportive dhe kjo ka tani përpasoj edhe mungesën e rezultateve ose përgatitjen e niveleve të larta ashtu siç duhet të arritë secili sportist. Dhe mendoj që pikërisht ditët e sotme janë ato kur gjitha institucionet e Kosovës duhet t'i vedisojnë këtë pikë dhe nga sot fillojnë të mendojmë se si t'i marrim vendimet e duhura për të investuar akoma më shumë në sport, sepse konsideroj që sporti është çdo gjë. Sporti është edukim, sporti është shëndet, sporti është jetë, sporti është ekonomi dhe gjithçka tjetër. Dhe këtë na dëshmoi dje edhe Distria Krasniqi. Këtu e patëm edhe presidentën e Republikës Kosovës, po ashtu e zëvendës ministrën e sportit, të cilët e ndjen përse ofërmi dhe e ponë sfidat që i koni sportist dhe domethënien e arritjes e një medalje olimpike dhe jo vetëm kjo. Më shumë se gjithçka është imazhi i Kosovës para gjithë botës dhe përmes distrijes, përmes sportistëve tonë, e gjithë bota e shikoj Kosovën, popullin e Kosovës, dhe kjo mendoj që flet vetë ma shumë se çdo veprim tjetër yni. Gjithsesi, një mesazh shumë real dhe shumë domethënës nga pozita prej cilit jeni se sekretari përgjithshëm, dhe një thirrje shumë e mirë absolutisht, por edhe një çështje tjetër në fund. Cilat kanë qenë pritjet reale të Komitetit Olimpik të Kosovës para fillimit të këtyre lojrave olimpike në aspektin e arritjes së medaleve? Dhe arritja e medaljes së artë qysh në start, me siguri tashmë ju bën akoma më të ngopër edhe për medaljet e tjera. Cila ka qenë pritjet dhe me çfarë do të ishit ju të kënaqur? Realisht ne kemi punuar pothuajse më shumë se 4 vite, 5 vite për këtë ditë. Çdo gjë që ka qenë në dorën e Komitetit Olimpik të Kosovës është bërë që sportistët tanë të përgatiten në nivellet më të mira të mundshme. Ne kemi dhënë mbështetje të jashtëzakonshme, do të thëja që janë të dallueshme krahasim edhe me shumë komitete olimpike të shteteve të rajonit edhe më gjerë. Dhe pikërisht ajo çfarë ne kemi bërë, konsideroj që është korrëzu dje dhe po shpresojmë që do të korrëzohet edhe ditëve në vazhdim. Ne normal që kemi prit që do të fitojmë medalje olimpike, e kemi prit pikërisht edhe ditën e parë, sepse e kemi ditë që Distria Krasniqi do të jetë e para dhe ajo ka qenë e para në ranglistën botërore dhe olimpike, dhe pritshmëritë më të mëdha normal kanë qenë të Distria. Mirë po, kjo fare nuk e zbe pritshmërinë tonë për sportistët e tjerë, sepse e dim që nivellet e tyre janë jashtëzakonisht larta dhe janë shumë mirë të përgatitur dhe konsiderojmë që gjasat kemi akoma që ne të marrim medalje. Kështu që sa është numri medaljeve që ne si Komitet Olimpik presim, nuk mund ta them, po sa do që dalin më shumë se një medalje për Komitetin Olimpik Kosovës janë të mirë se ardhëra. Mirë po, e fundit, ne kemi arritë edhe një medalje olimpike
tartë olimpike në Tokyo dhe kjo Komitetin Olimpik e rangon në nivel jashtëzakonisht lartë dhe është e jashtëzakonshme do të thaja. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Gjithë mirë. Kosovo. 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 Find another reason to breathe this air.